Aki, 84.000 ndjekës portali ynë. A, sukses. Kë mendon të bëm në kryet portalit? Kështu e fishiru me pas vendoskit citin, edhe ka nevoj për aktivitet shtes, ha, që pëta mërmenje? Haki, ke filluar të më pëlqesh. E? Ua, si vin kote, atë kujtojt kër nuk dje asgjë. E, vërtet. Atë kujtojt kër ishe tabularas komplet. Pa, shatë jurtit, e vërtetër. Atë kujtojt kër vajtëm në restorante dhe unë porosita levrek, ndërsa ti karotrec të detit. Po, më të gjithë unë kujtojt, po mu patë pështjel pak se të natin, kargaleca ju dhujnë atyne në bërë që bojnë notën qërrrr, qërrrr, qërrrr. A e lodhë drejtuar? Jo, jo. Një farfarush jo ka të pret me i nzyra. Thuj letë pret. Po qysh more letë pret, mu ka kopë si rriqen, a i sish normal. Farush? O i madhi haki. Hajde, hajde, farush, hajde, ullo. Haki, kushu kjo pëmë, ka që bukur? O pëntore rejo, farush, po ullo. Krejt, si Sloveni ish. Po, po, farush, që ashtë është? Si ka mundësi që ju djemë ti nga të smoni gjithmonë në vajzat në rrugë? Jana, e ki gabin. Vajza me dha kompliment mua, dha profesor duke një shumë bukur. Edhe unë ja ktheva në të njëjtën mënyrë, dha zonjush. Prania juaj në këtë shkollë i jep shkëlqim kësaj shkolle. Sepse vajzat ka nevoj për komplimente, apo jo? Po unë, Jana i dari, nuk kam nevoj? A nuk duke mund si Slovene? Mua që të vogël më kanë thritur Slovenia e vogël. Urdra, qëfar të thuash? Kaloni para Jana i darit, cikur kaloni para varezave. Mirë që s'janit. Për shumë e thënë kjo? Urdra buzët. Urdra, pandërryre, fare. Po flokët, më ndafsh. Ke frik me i prek, ke frik. Po beli, kape, kape belin. Kape belin, jo. Ka belin që t'flasësh. Atër, jo, jo. Po këm të gjata? E djove zhurmen, mrekulli. A i di sa followers kam Instagram? 20. Mi? Ha, ha, ta futa. 20! Apo keni frik nga mua? Jana, të bëhemi sinqert, nuk është që nuk më ka shku menja. Po në asë gjo, që të mas punve, hajtë sa taj njëse, besëm të zonë. Dakord, dalim për darkë. Po mërë, dalim, nuk është problem, dalim bashkë me Hakin, shkojna me një venë, hajna që bo fatë mi. A të që fatë një një të një? Zotni, vetëm mund dhe ti. Po mërë, po së ndës muj, se kemi qëllime. Ah! Mrekulli, unë vdes për qëlimat, qëlima persian. Aha, i dua shumë qëlimat. O, jo nuk është qëlimat, po është në qëlime për të pame, për kryo shnosh se më ka vdik një kusherin. Apo jo, Haki? Adi qa, po këtë që unë jem ka e ju pengoj, kështë që po dalë për lot lira. Haki, të lutëm se kena me bisedu për atë projekte. Po, lëre, ka pun tjetëri, le dalë i felem dhejt, zotja Haki. Qa është të veç kujdes, mos u kryhë një ka qofa. Nuk të pëlqej? Të lutëm, kolege. Po jam shumë stres, jam duke pregatit doktoraturën që të ngritëm në nivele më të larta akademike. Edhe nuk kam kohë. Farush, po. Ti do t'jesh i imi. O sot, o nesër. Fiksoj e mirë në tru. Wow, ti i përbukur. Veç vazhdo, veç vazhdo. Po në halo se agonizit se... Shush, shto, pikturo. Bravo, bravo. Hejt, valco me ngjyra. Ha? Valco me ngjyra, hejt. Jes, po të kuptoj. Që, amaturën që shto, që prusha, uje, po? Ngjyra, që shto, edhe valzo, valzo. Jes, po të marrë vesh. Hejt, nga. Mas që të barjera mes imaginatës tane. Po vish leje fantazin me drejtu. O, e kom vizatu mira ju. Shumë mirë, bukro, është te për mirë. Vish vazhdojtë, vish vazhdojtë. Wow, që bane. Wow, wow. Qka është kjo që bane? Sakit. E qka është tema e punimit tonë? Po me loj veglat e punës. Te për bukur, ku ishën kona pa veglat e punës. Bravo që bane, ju e një inspirim, veç vazhdojnë jo. Sasa, që s'po vizatën t'i zanë? Se, unë jo ma shumë ka poezit.
Ama vazhdoni ju, vazhdoni se më knaqët. Edhe po më knaqë kur po folë që shtë shu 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 shu. Po më pëlqen ti për Landa jote mëse. Ma shumë se krit Landë tjera. Edhe bravo, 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 bravo. Se mu ka vdek hala mëse. Ti qështë e këmë pas si vla. Edhe më ka vdek ndur. Unë njerë menoha që po bëna i gare. Edhe e këmë thirë, oj halë, oj halë, ajo hecë një vretke. Edhe e vetë mja shprejës është që një ditë, këmë taku me tomë parajsë mëse. Ti i përje e filë, ti i përje e filë. Për një me a? Shumë. Falinderit. Cite. Prasëresh, që këtë tipe jam une me pitbullin tim me pamje nga ardhja. Cite, ka dhëmë që këtë remëzishë, qëtu qëka është? Kë, qëka, qëta, po? Po. Numri i pavionit. So në 13 mu i jëmë koni më shëllë, vesë pëse s'kom bo kur gjojqë. Po, nuk i kom qitë duhe statë e mi. Kurëq. E cite, apo të pëlqen të i ura arte, qështu si sasës për shama, apo të pëlqen? Po, po, po më pëlqen, po më pëlqen, nuk e di pse po më pëlqen, veç, a dim se po më pëlqen. Se po më qetson diqysh, a dim, po me apë një farë lej imaginote, ku me di pse po më duke në gjyrat interesant. A që këse në burë, në ashteshën me bua shfaqe. Bëne mend ashte aty se cëllë i maj lej se tjetëri, në thëjshën që u del bëne pinukë. Nuk më nështë bravën e bella qefëcit, me shti me bua gjesë të të fëmive. A i njëre 13 her i thërt, ja bëjke, hajde ti nësi a luje babën e pinukët. Ma mërë se njëri 15 vjetë është i denun veç pëse ka hi një unit të ndorësëm, komplet gratja ka rej gupe ka pe gupe ka meja ka qëra vjetë. Nuk bëkështu? Qështu? Po nga të cëtë, za që ki nevoj me fuër me na i kanë, hajde ti une, mos hezito. Që kjo hezito, api bjen kur t'i jep hezë, kështu? Po qashtu hezë, kur t'i jep shumë hezë. Te për shumë hez. Pa marë parasysh që ka pikturoni, veç më sunani. Se se cili ka nevoj me ikë për problemeve, pregalleve njëtë, e me gjithat qëtësin më rana vetës. E arti, arti o mënyra maj mirë me boatë sen, definitivisht. Maj mirë është. Urna? Urna zame? E dhe për sërish ka kush nuk foli. Piktura të një këtu, unë e vlerësoj, bravo, bravo, inspirem, inspirem, rëni qështo, bravo, shihemi prapë. Mësuse, qështu dogen? Shumë mirë, shumë mirë, po, që shpeshe edhe vetë, ta në zonë se në dvujton, që pëshe edhe vetë? Ja, në kam mësuse ati që shumë abeti. Kisha lu të atin më mënu mi kuptu se kjo puna e artit nuk është që na henë shumë punë dhe që na vjenë fartosh. Po mënu sot ki takat mi përkra, a? Jo, jo, nëse nuk e meritojnë, nuk mojnë, absolutisht. Ja, nga ti mësus, qka po thetë që kjoj drejtore general? O shumë e rëndësi mi përkra e mi avancu, se ti pëdin që sot me fitu një vend punës o bo shumë problem. Me fitu një euro mësus o bo sot një rote kamionit. Qëto që mësus? Mënau thretificirit, sepse u bo zërë. Ki kujdes, bono që i ke meqme, edhe nga mu, puno që shpët tham. Nëse nuk e ndi, kur nuk e boj, absolutisht. Une i përkas një shtresë e shoqnis për cilën ti kur nuk i mi. Une jom elita. Po, po, 900 euro kishe ratë në kredis. Mos pa për me, be. Adi ka dole, veç kujdes kur zonin, shkollë. Qa është e njote? Qysh i e studente? Lëshoni, lëshoni ku të muni. E, mirë, falem derat, detën e mirë. Falem derat, ditën e mirë. A, ditën e mirë, shnet ju bo. A, demën e të mira. Loko, se mua nuk më pëlqen fort mistika të edina, ti bashkë mi zgatë veshtë ka njëherë. A, po dënë me më kalzu qa kanë që të pije mrena, a, qysh? Po, ka do li bërra më me shabije pëzara ti me vetën, me për jetë është interesante, sepse jetës nuk i djetë, jetë është për pletë surprizat e nërëshme. Në foka i ka dyrë të hekre, ja, në foka është e më shëftë ati, më më shëftë mas lisit, ma nuk pi lidhe kur qesh, ha? Po, se për të kesh atë dhe ti, mirë, Ramon, kur të më shëftë të vullë, të një fjallë, qëzit meshme, ative të nalim se për skapit e të vullë, ha? Kur qesh të të bëjtë?
Krime e kiqe ta, se një ves dip se po folë kur s'pidin. Ja, o, Luk, a po m'kallëzën se ti ka njerë jo surprizë jo befasivesh kur ta mërotë dalaverin? Ane, ka dalë se po shkijesh, ka dalë se po shkijesh. Te ati kur kime dekan, Ramon ti kime dekan, ende pa imboshur vitet e pjekurisë. A gjithë dhe na thujnë? Ja, s'thujnë, heq, nali qdo lafë, mësë po pa mbeluk akademik. Unë ty të njohë si erën tem. Ja, për mirë e keqe ta, mirë në mëndzone, falem ndere ta. Mirë, a ke pitër të një herat e vetën se përse val Lukmanoja të gjithëtore e ndë të mira? Pa ku ta di unë e olu, pa ti sa dalaverin e bënë, sa e qështojnë e fjale urtë popullore. Mëse pyt për milionin e parë, se miliona tjerë, krejt i kanë zërë. Ja, mirë e lidhe. Mirë e lidhe, mirë e mua ati e bënëm pa që se fjale të meshme ati, pa fjale të urta. Pra gjegje në pytin e cila ishte besoj mëse korrekt, a? Ja, se di. Mirë e mua dhe kështë dëshirë që ta dinje? Jo, ti ve. Ja, po, dhesh me thonë se që këtë loja, të shumë e shumë. Mirë dhe zënë që thash po. Mirë, zënë që thash po, ati a e din ti që Lukmanoja e ka bërë që këtë kapital. Kapital? Tu... Se që është lashin? Kapital. Lukmanoja e ka bërë të gjithë këtë kapital, sepse ka kontribuar të kënjezit në vazhdimësia. Që shto të e fjallë? Ja, bol më me qëto fjallë të lukë. Ja, kjo e mirë, kjo e vendet e dikta. Kush bën mirë, ati gjenë shumë majs mirë ti. Edhe, qa për do me dhonë me qëta? Po du me dhonën që a dive te Lukmanoja se sa ka dhën të mira njerëzve. A, ty në të refsh a zotin së në raj, po ti nuk jetë dit pa i shnosh 2-3 vetë e me jam me javë kur ta lisë shpirtin. Qështja, a ke pitër dhe njëherë vetën se pse valë mua a rogë a rogë nuk po mazën? A be, familje e mollë e na kem shpenzime shumë. Pregjigje ka buar. Pregjigje e sakt ishte nëmëca. Sepse nuk je psadok. O, Luk, më së më rshkat po kalzëm ti muen që të pije qka ka. O, te Ramon, që këto pije e në atë të relaxit. Aha. Edhe për gjdo pije atë e zhaj blirë se cilës pije, shkojnë 5 cent në ndërtimin e 7 shtëpive të ndreshme të familjive që ka nevoja. Kush bën mirë, gjenë mëjës mirë ti. O, dhe Luko... Sha po shabë lipëshe? Se di be, po dhe unë e kisha blena në një, po ty be cent barës pas në ha. Oj, celule, a fokar Allah, këto i celule. Që be të gjenë të Lukmanoja ndë një centet të hekret atë. Ja, centet letrës pas në me vete. Ja, original. Mirë, që unë ta shkoj blej me këto për 50 euro blej pije. Që be qesh be 50 euro, o Ramon. Për 100 euro, bese kur shpjes ke mu bua. Ani dhe ani, mirë, hajtë se që përshkoj përbli, hajtë. Ko, që ashtojnë atë i fik me të fik të i bje të fik. Së do është në student, nga sot dhe të tje, citit dhe tjetë udhec i portalit. Uri i me cit? O, lëskër. Kështu e pauz gotë shumë do është në student, duat ju njoftoj që kemi risi, kanë ardhë 4 sponsorë. Mos u egzaltoni, do t'i rekemi punës dhe t'punojmë fuqishëm. Qka dojna me shkru sët? Po sa? Profesor, unë këm vendosë me shkru për halën tem. Ajo ko njeri ma i mirë në botë, profesor. Edhe t'i qyshëm vjen kesh që nuk e ka njof krej Kosova. Ku shkon halla juaj? Po për shembull halla jam, profesor. U kon njeri parë që e ka përbi gaz lëcilësin për mi shpëtu studentat në protesta, profesor. Masanej, halla jem, u kon njeri parë që e ka zbulu këtë trikin me prejna fakën kër ishe via të aeroplanit një shelë, profesor. Masanej, halla jem, u kon femna e parë që e ka bo yllin të grandi. Tani, u kon femna parë që ka majt pluma, profesor. Edhe, mës hara, se halla jem, u kon e para që e ka shkru Harry Potterin. Jo ajo gruja, se kjo ka shku edhe ka banu gjatë luftës si refugjatët e ajo natën u qua dhe ja ka vjetë. Qka i e të thonë? Sti. Po ullu me njëherë shkruj, Sasa, ullu shkruj. Hete motër. Ha? Qka të me shkruj ti? Valla, unë të me shkru një rast shumë interesant, prof. Hashim tha që, kur ka fillu që atër fillim me formu parti politike, njëri i parë që u taku me ta, ka një dhonë dërë jemi. Edhe, unë i di ko gjotë dosejane më shefta që ma sa nuk i din. Nuk të kisha thonë hete me hi kastel. Se, prof? Po na duash, bre, hete. A ti shkuj një ras për LDK-n, pro? Ja, dhe gjem një zërë shumë rëndësi, mja thonë doshtë në student. Sëherë që da një me shkujt për partit politike, fillimisht, unë konsultoni mu. Partive politike du të mjë mshu në këtë formë. Në më thonë, duhet me shkujt kapak,
Diri sa filluin e na mu bo penges për ta. Kur të bohemi penges për ta, ata vet na ofruhun. Po du të me shkrujt meqëm kunder tyne. Jo mja lup si lup. Po fillimisht, na du të mja mojt zhogun, ha? Për çka me shkru, o prof? Për ti me shkru për nëj hamburger, për nëj ushqema, din që na mor vesh. A, po bre, po, po, thasht, nëj ti pak ma thell të bëj, ha? Gjbone? Une, profesor, kom vendos me shkru e Shyshe di Roma është ka investon në tropoj. Se e kanë lonë, veri unë mas duhe, profesor. Gjbone, nuk na hinë fërt në punë e di Roma, din? Jo, profesor, na hinë neve se na jetojmë në kryqytetin e tënë shqiptaris, jetojmë në tropoj, profesor. Mirë, mirë, Gjbone, adin, të kisha thonë ma shumë më fukusu, adin, ka Kosova, ka probleme të unë ashtu. Po, a jena os jena një? Jo, ja, është e vërtit që na një jena, pa adin, me probleme të unë, ma shumë kisha posja më morë. U kry vlo, jem, atër unë po shkuj për emigronta që bojnë shpi në tropoje nuk vinë me najtë kur në to. Mirë, Gjbone, Bambi? Unë e prof, kom vendos më shkujt për një rast që ka ndodhë djenë spital privat. E këna qunë e net me bosin net, edhe kërë në artë i shpia, ata se këshin pas bo djallin së net, a neve në theshin që e këna bo, a i sen që vrejhet. E vesh në shumë kosh 40 euro. Po më pëlqen shumë si tim, veç vazhdo me shkrujt, Bambi. Kështu, ko që një farë pogle, i e po ja pas këshin lukë të. Pra, dashtë në student, vazhdoj me orën e mësimit. Jana, lutën qële dirë. Farush, dhe keme urgjensë? O po shë ki gjoll e dikë më të rëmë që në madhere. Jo, pam premtuar që do dalim për darë. O, okej, okay, dalim. Dalim, po, vesa që të cuhet pak gjendja, lutën. Eja, eja ullu në prerën tim, Farush. O, Jana, më duhet me shku se më ka lajmru komshit, më ka thonë e ke arru ujin lëshut. E gypat ju kanë shku, banorve poshtë e ka po qënë palesën, lutën. E lëre ujin të rjedhë, Farush. Më pëlqen shumë, më pëlqen çdo gjë rreth teje, por mbi të gjitha, ato flokët e tua më ndezin shumë, Farush. Eja, eja ullu këtu. Jana, apë ma që derën, lutën, se më ka kam paku. Oh, Farush i bukur, ja ku i ke vazot, për atë puni kemi. Okej, dalim për drejk. Dark. Dalim për dark. Dekord, më thuaj disa fjallë të mbla. Jana Hajdari, kur të shoh ty, e shoh hënën. Kur e shoh hënën, të shoh ty. Sille ka të sillsh, ti je pjesë e shpirtit të. Oh, sa më pëlqen, më pëlqen shumë. Çfarë shenje në horoskop? Luan. Oh, më bëj pak si Luan? Po nuk më bëj si Luan! Wow! Oh, më qëmën dhe farë, oh! Farush, je kaq violent, ja, kështu të dua, të dhunëshëm. Eja, eja këtu, Farush. Lutëm, nuk jam tipi joti, kuptam. Oh, Farush, e di çfarë dua të bëj me ty. Me dhëmbët e mia të shkruaj poezi mbi shpinën tënde. Oh, Farush, ti je fiks tipi im. Oh, më pëlqen shumë çdo gjë rreth teje dhe e di që dua të traf. Po të traf aq keq sa të dashurohesh me mua, Farush. Violent im, eja këtu. Tek preri im. Lumë duja, lumë duja, bra! Të dashtën student, ja vëllëshova këtë kongë me qëllim e dëgju, këtë që kënoj dhe që tash është i bishbruja, është nga Drenica. Ja vëllëshova me jetu pak me Drenicën, a di mu mishnu pak se fol Drenicës, jeni këtu ku jeni sët. Se Drenica, dashtën student, nuk është një hapsirë gjeografike, po është një tempull eklatant i vitalitetit dhe i koncepteve moderne, a? O prof, që do me thonë eklatant, o prof? Ti nuk të kalzoj. Ja, më kështë kalzu, po se din. Bambi, më shile gojen e rrisin jere. Hajde kalzëna, po shtetën shpresën e kalzën. Fjallën për të japi prof që verën që vjen, vish për ty ku me pënu pas një cent. Që so sa i spot. Bambi, e shuj rësi njeri se t'ngjeli. Ma abit cipsin. Qështë? Po tha ma abit cipsin. Bambi... Prof, po thot ma abit cipsin. Po po është ashtu a ka thot? Ti ospodina, që? Më shë leguen, oj ljop. Mos më thujmë oj ljop se t'më shpulla. Që një uri ka nalë që muzik në vend se me nalë i gjeru në i sen t'hajrit. Mje dashtën student, Bambi, që dir jashtë? Kur, hesh? Bambi, hajte me mu bashkë dole më dhe ashtë, që, hajte.
Apo me nënë qëmë tuta? Humore? Hajde. Qa për ngull, kam o gjo? Se u bën gjeste pa lidhje. Që? Ti jo bone, më më kalëzu mu kur bëjën e gjeste me lidhje dhe pa lidhje, a? Njëri sa të rënën mësën. Më shile guen, po të thamë se të rehi shuplaka gujes. Rahë more që këm ki? Bambi, mësë bën gjo. Hetin klas. Hetë s'pa du. O Bambi, hetin klas mërë po të thamë? Ty vend se më bën shambull për drenicën, shet pa lavra këtu. Ta ne poja qëtë një zonë në zi drenicës. S'kan faj njerëzia, ku njerës të ti për në përfacojnë. Morre. E mërë haki kurtaj, po i pa fiqirje. Qysh bosh me mend Bambin mërë? Pa. Falu Lberë, që ka? Jo marrë në punë. Që në punë? E lullet? Ti këmë pro ti. Që që mu lullet, a? Po dhe në shenë respekti. Ka për mërë e së mërë anë aloj gota, më së mëllodhë. U kry, babi. Kërna bre, pithu, babi, bre. Ty mërë burë në shenë respekti. E së bëshfa respekti, loj gota. U kry. Ofa, bre. Qfarë që mështore, krejtë si Akademie e Arteve po dokët. Bravo, bravo, bravo. Bravo, aq. Mos folë bre palidhje, mos folë palidhje. Zotni, unë si dashamir i qumshtit që jam, edhe i këty në komplet produkteve qumshtit, fort mi kona. Kalëzëm bre që shpi bënë se fort mira jenë. Po qumshti mirët pre fshatarve. Qumshti është bio, pre love, me kulosa naturale. Qumshti që mirët, vjen në qumshtore, bën analizat, kalon në proces teknologjik të qumshtit, po? Bën pastrizimi, i paketur kalon në tryzat e konsumatorve. Ka të shpet, a të më thonë për qëta ko ka i mirë, a? Pra që ta është shumë i mirë. Aq, e, mos me pi qumsht a del bishti, a po? Mos vojt, o idiot, mos vojt. Mos i thuj, more njeri ti idiot, që është këtë bosa mirë, s'pjegoj? Ty të tha! A, ja, aq, mu nuk u dzanë me më thonë se onë e zhagë ngrej dejnë prishti. Oj, sasa, mo bre, mos e të reje, din që të bëjë lëmë, mos e të reje, të reje mi disë që më shturës që tu, ki me mojt me në të njëtën. Shumë më shtenë me kesh, kjo shumë është të mërës, apo të shtenë edhe ty me kesh. A i një për me marë, apo bënë një gare? Po, bas, a bënë dy paleta tomel. Që, tomel, qëmë shti thua të balë? Edhe po, aq, këti i vynë dy paleta, se kë, dy paleta t'i penë në venë. Këshurë njerë që shubo. E vërtet, bas, e vërtet, ma kona tomel, në ne pi. Që s'kam qka bëj, bili ka njerë në pikë të natës, shona e marë qëtu një liter, tlëk, lëk, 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 ek se qaj. A shkoj me marë në tomel? Shkoj. Hajde. O, het, bre, ti shka shumë i njofë shumë, a kam do këtë shky njeri? Po, po, do këtë i sasa se ki temperaturë. Vëtën, për një me kja. Kapë mëne se për të përmlidhe, hec, graj, shkelja, hec. Une nuk po moj ma, hetem. Hec, se hec, hajde, hajde, se gati. Muri pasha shpirtin e halës nuk po moj ma, hajde në satrona. Apo, a? Kude? Atë kujtuot, moj sasa kur ma bëjshin Prishtin. O, hetem, apo merë dhe mu të abin Prizren, se unë të një moj ty, krejt pun t'i kryt. Po, ani merë bile një palet, se s'po moj mi qu, se mu shtramu kur rize. Po, s'po moj oj sasa, përshë që dur në zoni kom. Ani, a mun është një shishe uj me ma pru? Hajtë si nolëm dikun rrugës edhe pinqesh me knaqesh. A poa, o ne i lëshova. Hej, mëse lëshomër e një metin tuk? O, poni me, se më shtyët martesa për nën vjetë. O, roja për dollës, haj bre, ku, ku, bre. O, pat lajmru në gjykat apelit nuk këmë lorë. Hajde, sasa. Hajde, sasa, hajde. Lëshoj që atu ka dore, lëshoj. Shumë e kom një përshtypje që kur je koni vogër njerë të nësillë kesh me ty. Shumë je i pa shpirta, e den? Sasa, a po hinë edhe ti mrena nge pekshe të? Se? Moje qumshni më stundet, se po kom problema një. Qashtu të një ta? Po bre se makijatët s'po dolin të bira. Hajt ti mrena, hajt. Okej, okay, s'është problem. Hajt. Hajde, ho, ta po të hojë. Jo, jo, kape Belin. Kape, si duket? I mirë, i qetë, salet. Pësit? Shumë mirë.
A të pëlqen të luash futbol, Farush? Po, më pëlqen e jap gol. Ke qef të japësh fort apo let? Edhe let edhe fort. Edhe let edhe fort. Farush, kur do martohemi? Ja, ja, kjute, të mendojmë pak, mos të ngutemi. Ah, e dija që ishe gentil. A më i me shkutash? Jo, tani do ndezin qiri të cilin e ruaj si sy të balit dhe do të bëjmë namin. Bambi më shile gojnë se të ngili. A, ma bicepsin. Qështë e? Po tha ma bicepsin. Bambi më sh... Po thot ma bicepsin. Po po është ashtu a ka thot. Ty as po di në co. Bambi po tham më shile gojnë mëse bo gjo resinjeri. Rriha momen të em. A të dita që në thonë se pa në thonë të djarë. Aksion! Haki, portali ynë po ecën për mrekulli. 83. A do njerë? Ju dua të gjithëve. Një që ka dalë. Një që ka dalë të i. Ju dua. Set! Set! Aksion! Haki, portali ynë po shkon për mrekulli. 83.000 njerëz që e ndjekin. Ha, ja. Ha, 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 Harry, set! Bumin kodër, okej. Duka, set! Aksion! Haki, portali ynë, mrekulli, po shkon mrekulli. 83.000 ndjekës, e kupton? Ke qef ta gjuash topin? Po. Fort apo let? Edhe fort edhe let. Edhe fort dhe let? O zot, kur do martohemi? Ah, vitja e kuçi na kola.